Lëvizjet me ekipe në partitë politike tërheqin vëmendjen e elektorateve, që në Luan mori reagimet e qytetarëve për ekipin e koordinatorëve të Partisë Demokratike, të prezantuar nga kryetari Bashës si ekipi që do të kthejë opozitën në pushtet. Më pëlqen se është primer e, po pa qese vjen dhe ndikohet, frymëzohet po nga këta, unë s'kam asnjë lloj shpresë. Jo 20 marrin ata, po edhe 100 me marrë, nuk kam përbaje, nuk ka jepa njëri votën aty. Po njërës të mirë ishin, po të punojnë mirë, të mos punojnë si të parët, mirë janë. Të përzjedurit duhet, nuk kanë gjë në vijë, duhet të mbledhen ato që kanë kryu partinë demokratike. Basha solli një rinovim të partia demokratike, sa ma njërë zgjedhur dhe të mirë dhe tafte, aqë ma në interes të këti vendi është. Për sociologët, taktikat e politikës me ndërrimin e ekipeve nxisin reagime jo vetëm të elektorateve, por vënë lëvizje edhe kundërshtarët politik. Unë mendoj se është një lëvizje e mençur, një lëvizje e zgjuar politike. Kjo strukturë e re në mosh, tjetë sa më e re, sa më novatore në përmbajtjen e politikës e saj, dhe tjetë një strukturë e cila i bën presion të fuqishëm pozitës dhe deri më madh që mund të bëj pozitës të bëj presion sa më të fuqishëm, në qëllim që pozita të detyrohet të zgjidhë sa më mirë problemet dhe të realizojë sa më mirë kërkesat që ka populli shqiptar. Pranë Partisë Demokratike u atashuan 24 koordinator të rinj të përzgjedhur nga fusha të spikatura profesionale.